në datën 9 janar të vitit 2013 për ujësjellësin e bashkisë së Pogradecit dhe në rastin e dytë për ujësjellësin e bashkisë së Korçës për të vendosur ato macat elektronik me wireless se ku diun që janë ato teknologjia e re që u tha që erdhin atko, dhe kontrata e dytë kap një vlerë për 3.3 milion euro. Pra, vetëm në këto dy tendra janë marrë 3.6 milion euro para fushatës elektorale për vendosjen e macave në dy bashki të Partisë Socialiste, sepse qeveria në atko ishte e djathë, dhe me sa duket, nuk kanë mundur të çajnë dot në atë drejtim, dhe pra, ata kanë histori bashkëpunimi, nuk kanë dalë nga hiqi me inicianatorë në 2014-15. Sigurisht që ky është një hetim më vete, edhe për këtë çështje ka patur një hetim të mëparshëm. Nuk ka konkluduar, siç ka ndodhur vazhdimisht çështën dhe prandaj pritshmëritë u rritën kaq shumë te SPAK-u. Kur themi nuk ka konkluduar, në çfarë pikë është hetimi për këtë? Sepse marrjen e kësaj kredie dhe pastaj sepse siç e ka ndodhur me këtë histori. Mbasi kanë marrë këto dy kredi, të thash që përkojnë me fushatën elektorale. Mbasi ka ardhur për Shtet Partisë Socialiste në vitin 2014 në datën 11 gusht, është marrë dhe një kredit tjetër për 520.000 eurosh. Po nga kjo kompani? Në total, po i tek e njëta bank, është shumë që shkon diku te 4.200.000 euro, dhe janë marrë për të kryer tendra publik të këtyre bashkive pra që ishin në administrim të Partisë Socialiste. Interesant është fakti që mirë që i kanë marrë, këto pas nuk i kanë shlyer mbrapa, se kredit janë marrë për të zhvilluar kontratat që i kanë dhënë bashkitë. Pra, kanë marrë tendrin dhe bashkia, me tendrin e bashkisë ka shkuar te banka, sepse nuk i kanë patur lekët, dhe kanë shkuar te banka, dhe te banka kanë marrë parat për të zhvilluar tendrin që kanë fituar te bashkia. Ndërkohë që do të ishte e kundërta, megjithatë, praktika që më rezulton është e tillë. Ta nuk e kanë shlyer kredin, edhe pse kanë marrë më vonë me 10 milion euro financime nga qeveria shqiptare për historinë e inicianatorëve. Dhe vetëm për këto raste, sepse kanë raste të tjera, po sot do të ndalim këto raste, tek këto tre raste. Çfarë ka ndodhur? Banka Veneto u vënë në procedurë falemtimi nga qeveria italiane. Dhe qeveria italiane ngarkoi Ministrinë e Financave, e cila ka ngritur një drejtori të veçantë, e cila merret me mbledhjen e borxheve që ka patur kjo bankë. Dhe në Shqipëri ata kanë kontaktuar zyrtarisht dhe kanë vendosur, pra në bazë të marrëveshjeve që kanë me qeverinë shqiptare, në bazë legjislacionit shqiptar, dhe ata kanë ngritur një strukturë e cila ka kërkuar mbledhjen e borxheve, detyrimeve që kanë patur kompani apo persona fizik ndaj bankës, ndaj Veneto bankës. Dhe duke e quajtur tashmë e deklaruar tashmë se këto janë para të shtetit italian, që i përkasi shtetit italian. Sepse banka thash është në faliment. Dhe çfarë ka ndodhur? Në momentin që gjykata e Fierit në dhjetor të vitit 2020 ka vendosur që e ka detyruar kompaninë të së dhe Klodian Zoton që t'i kthej parat. Ka nxjerr titull ekzekutivi për përmbarimin. Përmbarimin atko ka gjetur në bank një shumë prej 1.5 milion euro. Që dispononte vetë kompania. Dispononte kompania në fjalë. Pra flasim në kohën kur lërzonin ndërkohë inicianatorët në zgjidhje. 2020, vitin 2020. Ne nuk dinim gjë akoma. Kjo historia e inicianatorëve ende ishte në ajër. Dhe çuditërisht në momentin që përmbarimi shkon për të bërë të ekzekutim, ndërhyn prokuroria e Tiranës, e cila vendos të pengoj ekzekutimin e vendimit gjykatës së Fierit dhe sekuestron dosjen nga zyra përmbarimore, duke penguar shtetin italian dhe Ministrinë e Financave të Italisë të marrë detyrimin që i kam. Me çfarë kompetencës ndërhyn në këtë çështje prokuroria e Tiranës? Atëherë, kjo është interesant. Tu dëshmonë se sa të fuqishëm kanë qenë në atë periudhë, pikërisht në biznesmenët janë përfshirë të inicianatorët. Kanë qenë aq të fuqishëm sa e kam ndikuar prokurorinë, e cila të pengoj një ekzekutim përmbarimi, pra një ekzekutim një vendimi gjykate, dhe kam bërë që ta zbrazin në atë llogari ku kishin paratë, duke penguar,
qeverinë italiane që të marri parat të cilat e ka marrua, e para, e dyta, vetëm një vendim e ekzekutimi aty është 2.115.000 euro, i cili është blokuar nga prokuroria. Dhe me çfarë motivi është penguar? Pra, i është bërë kallëzim nga ITS dhe Klodian Zoto, i është bërë kallëzim zyrës përmbarimore dhe shton që ky veprim po bëhet për të na penguar ne të hymë në garë për tendera publik. Dhe, në atë moment... Ka qenë vendishëm që kanë pasur burgjet e kënjë bank italian? Ata e dinin shumë mirë, ma ditë, po them, çudia është se si ka mundësi që kanë marrë kaq shumë para edhe nga qeveria shqiptare për incenatorët dhe nuk e kanë shlyer këtë gjë. Kanë qenë, si themon, kanë qenë plot fuqishëm, nuk kanë pasur frikë nga askush. Dhe në rastin konkret, gjykata, edhe pse është një nivel më i lartë se prokuroria, është bllokuar sepse edhe vendimi i gjykatës është penguar të ekzekutohet, sepse prokuroria ka nisur një hetim penal dhe ka sekuestruar dosjen me të cilën përmbarimi kishte bllokuar llogarinë e kompanisë së incineratorëve të famshëm. Pra, ky element dëshmon se çfarë përhecsonin ata në atë kohë, se sa të paprekshëm ishin ata në atë kohë.